shkatrohen këto presione ndaj gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, dhe e dyta, komisioni të vërtetës të cilin e keni artikuluar dy herë, do është një kërkesë që do bëhet brenda këtij sesioni parlamentar, brenda kësaj legjislature apo pas zgjedhjeve të ardhshme? Për pyetjet. Së pari, për ndërhyrjet janë të qarta si kristali. Ndërhyrje kanë bërë banda dhe flitet rëndom në gjykatë kushtetuese, janë derdhur vetëm nga një person, nga një band, rreth 6 milion euro. Por, përveç ndërhyrjeve të bandave, ndërhyrje po bëjnë qeveritarët, të cilët në skuta takohen me gjykatësit si Ulzi Manja Uluziu, Manja Agaci e të tjere të tjerë, të cilët kërkojnë delegjitimimin e dokumentacionit të cilë që e njohu si legjitim gjykata ndërkombëtare e të drejtave të njeriut. Por ndërhyrje me regjistrime intime po bën edhe Altin Dumani me bandën e tij, me organizatën e tij kriminale, sepse deklarata që ai bëri se kemi probleme midis legjislacionit francez dhe legjislacionit shqiptar, unë i them këti mercenari, se midis vendimeve të gjykatës Strasburgut dhe legjislacionit shqiptar nuk ekziston dot asnjë problem, sepse prevalon gjykata ndërkombëtare mbi gjykatën kombëtare. Po ky s'njef kushtetut, ky është një bandit që s'njef ligja as kushtetut. Si mund të thotë ai kemi probleme në një kohë kur ka vendosë gjykate e Strasburgut? E dini shdo thotë kjo apo jo? Kemi probleme me konventin europiane të drejtave të njeriut. E dini shdo thotë kjo? Kjo do thotë mohim i neneve të kushtetut të cilat garantojnë faktorin ndërkombëtar, se drejta ndërkombëtare prevalon mbi të drejtën kombëtare, se marrveshja ndërkombëtare prevalon mbi ligjet e vendit. Po kur je peng siç është Dumani me tre apartamente me rrogë shteti, ha vetë kuptohet pastaj. Lexon ato që t'japin. Dhe me që jam këtu, do të pyesun ju si gazetar. Ju lutëm, në një investigim, gjeni një shqiptar të vetëm që t'ket blerë tre apartamente me rrogë shteti. Unë ju garantoj se jo tre, po dhe një vetëm me rrogë shteti nuk blihet, pa paguar kredi gjithë jetën. Na thoni pak tani se i lau duhet, tha, nuk e ka marrë nga kisha.